Për shëndetje të dashur nxënës, sot në lëndën njeriu dhe natyra do të zhvillojmë njësinë mësimore puna me makina të thjeshta. Këtë njësi mund të gjeni në librin njeriu dhe natyra faqe 57. Të kryesh punë do të thotë të lëvizësh ose të zhvendosësh ndonjë trup ose objekt. Shpeshherë për kryejen e punëve na nevojitet një forcë më e madhe. Për të bërë më të lehtë kryerjen e punëve, na shërben makinat e thjeshta. Ne kemi disa lloje të makinave të thjeshta, siç po i shohim edhe në fotografi disa prej tyre. Por le të tregojmë se cilat janë ato. Makinë thjesht është rrafshi i pjerrët. Makinë thjesht është gjithashtu pyka. Pastaj është vita. Makinë të thjesht kemi llozin, rrota dhe boshti dhe çikriku. Këto makina që i përmendëm po shohim gjithashtu edhe në fotografi. Në këtë fotografi po shohim një rrafsh të pjerrët. Po për çfarë na shërben rrafshi i pjerrët? Rrafshi i pjerrët është makinë thjesht e cila na i bën më të lehtë ngritjen e gjërave të rënda. Sikurse në fotografin që po shohim, vërejmë që punëtori përmes rrafshit të pjerrët e ka më të lehtë që të bartë gjërat e rënda. Rrafshin e pjerrët gjithashtu mund ta gjejmë edhe në këndin e lojrave. Ashtu siç po e shihni në fotografi, në këndin e lojrave e përdorim për rrëshqitje. Në këtë fotografi po shihni një pyk. Pyka pra ka formën e trekëndëshit dhe ka tetë të mbretë. Pra pyka është makine thjesht e cila na e bën më të lehtë ndarjen e gjërave. Siç po shohim në fotografi që përmes pykës bëjmë qarjen e drurit. Në këtë fotografi është paraqitur vita. Vita është një makine thjesht e cila na shërben për t'i mbajtur gjërat së bashku. Gjithashtu këtë mund ta përdorim edhe për të varur fotografi në morë. Llozi. Me lloz mund të kryejm shumë punë. Për shembull, nxjerrjen e gozhdave apo ngritjen e peshave. Në fotografitë paraqitura po shohim llozin, ku përmes tij bëhet ngritja e peshave të rënda. Por gjatë përdorimit, llozi patjetër duhet të ketë pikën e mbështetjes. Po ku është pika e mbështetjes? Tashmë ju parini ta vreni se ku është pika mbështetëse e llozit, e cila na ndihmon për ngritjen e peshave të rënda. Rrota dhe boshti janë gjithashtu makinë e thjeshtë. Rrota dhe boshti na e bëjnë më të lehtë ngritjen e trupave të rëndë. Përmes kësaj fotografie, ne e shohim se si na shërben rrota dhe boshti për ngritjen e trupave të rëndë. Ndërtojmë çikrikun. Çikriku pra është makinë e thjeshtë e cila na shërben për ngritjen e peshave. Për të ndërtuar çikrikun na nevojitet peri, spango dhe kova. Pra këtu po shohim çikrikun. Për të ndërtuar këtë kemi përdorur pra spangon, perin dhe
kovën. Po shohim se si na ndihmon për ngritjen e peshës. Nxënës së dashur, pra sot përmendëm së bashku llojet e makinave të thjeshta dhe treguam se për çfarë na shërbejnë ato. Deri në orën tjetër, miru pafshim.